të respektuar shikues të televizionit Dili dhe ju dëgjues të Radios Kosova e Lirë. Jemi këtu në odën e Paz Ibrahim Recepit në fshatin Qeres të Drenicës, djalja jetë Recepit, bashkëluftëtar i Shaban Pallushës, vëllai dëshmorit Recep jetë Recepi dhe babai dëshmorit Beqir Recepi, luftëtar të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Një familje me tre breza shërimtarësh që nuk janë të pakta, sidomos në Drenicë. Në fillim bisedës, a mund të natoni diçka, ju kujtohet diçka që keni dëgjuar nga babai, nga të tjerët, për familjen përgjithësi, për qirezin, fshatin, për jetën e juaj në familje, që të kujtohet ajo për fëmijësi? Po, fillimisht po fillojmë për familje. Po. Fshati jonë, fshati majnë moshme në rrëth që kemi qëtu për rrëth në këta. Majnë moshme në është se këto kanë vërtetuar po. Edhe ma shumë tjertë. Kokon fshat më i moshpi, do më thonë që të qendër qëtu, që ka kemi për rrëth në... Pjesë, Drenicës, po. Po për morëm për ditës mretit, në ditë mretit, na i kemi dy moshkujt që në ditë mretit që në kanë vërë. Ramadan kanë qenë Lizam apo kështu janë vërë në kohën e... Njoni ka liftu, ka njoni u kështu e ushtarat që kanë marë. Ramadan Recepi u thirë, mi gjaj babës temë, Bine Ramislam dhe ka posë në zonë e gru në Ronoz, Ramislam të prekozit, edhe atje u mes shëhit, ka ota e ka prit 32 gru, e masë mënoj kërë ka orë lojmi që u dek, e kanë hjek duar pejstojnë edhe u dhonë gjeti. A ju metë atje. Masa ne e në atëna, një ferizi del malë, edhe i kushëri babes, ka liftu e në ditë mretit me zaptin e mretit, edhe ju vëra, vish 5 gjenoze nuk i kem na nërvur rëhiqë. Kaloj e të nëshi, vërë Serbia e partëna, kërë hjek mreti, Serbinë e partëna shi, edhe një Ahmet Qirezi u thirë, një për gjemaj lakës të vritë, si biri motës gjemajit. Ka jes me krenë, kërë i kam prej krenë të atërën dhe të Serbijës, se në këshjesin, tem dhe brashjesin, hetë magë në këzhjit, se shu jesë bërë që si avdi tjerë marë në kësës, a i ka ikë, s'kanë mujtë me nëzotë, dhërë në dalë në Turki, vërë në tisë adim po heqma. Po të në erë Serbia para, petë në qatë, kur kam rri Serbia që thash u vaj. Po prej vitit 1918 e kënej, dhe i 14. Edhe atëm Serbia pari kanë marrë edhe dhe moshkuj të në tënaj kanë quë në Macedonije, thënë që i kanë grabit pushtë, kanë liftu një 2 orë, jënë vra dhe ata, së të vërët nuk javdimi në mënu, mja gjithë vërët, baba shkuj ka lipë, s'ka mujtë për gjithë. Ve qashtu gjithë mund, kanë nalon moshkuj. Gjithmonë kundërshtar të regjimeve okupatorë. Po, çdo regjim që orë që të çdo okupues në sytë tina e naro. Në sytë tina e naro gjithmonë. Ma vënë të nashe, baba të nashe në për luftë e në male, ma shumë e ka që kohen. Të na, kur u vënë të nashe që shkoj që miru ku fitat jenë këllëshin me anena. Po në kohën kur ka orë Italia dhe Shqipëria në Kosovë. Stanicë, komandirë Stanicës në Predoricë. Po të në ka morë Shabonin zavën zë vetin, e ka shti Shabon mura peratin e Ljubovecit komandet të në. E zavën zë Shabon të punë. Të në hajde, erdhën të njëna, të në shi, ma vënë të në shi të në erdhën një rëthun stanicot e kralit, edhe i lipidun të në ndrenic, nuk i kanë shu asë gjanar. I kanë vra krejt, në sahat saktun, i kanë zonë stanicat në prëllë lëfë, se ka i në ko stanicat. Të në baba u metë me qashtu me Shabonin, edhe me qëtnik ka morë pjesën kujënor qëtnik që i kanë rëtakullit, me Gradicën. Ne dimi të mejtën që leci që ka liftur në ditë Sërbisë, po që në shku mja morë sonën i ka vro me kuale, me kretë ata, na jem do një zjami me ta, me Mehmetin, me Gradicën. Kushëri kemë që ndo apin, i vendole atje. Do në Gradicën. To në shi u bunk ljuhtash në Shabonje për mëj brigadën e vete, e baba të në shi u ko komandant brigadës edhe komandant i gardës kamtare në Shabonin, te i ka përfëndu lukta në Trësenik, që i ka rëdu të upi kretën e i kanë zirë plagos në qashtu, pa u nëllë kur. Ta në umedhë në malë një kohë, ta në shi boni avës një ti të bajegi i foli, e ta në e kanë qitë gjinë janë dorë me kusht që mësme... Mësme pushkatuar, pa gjyqë. Po. Ka pas gjinë atë fjetë zatë, baba, po, naturisht. Edhe ka pështu baba, po gjithë mund një jekë. E në ditë Sërbijës parë, kërë ka liftu Leci, Leci Kushëri Juri, që të thash i dopinë, Leci Gradica,
edhe Abdulli Halimi, Leci plagohet ran, ato ajo e kanë zotë atë gjallë, e Halimi plagohet edhe aj, e ka qitë Kemenicë Abdulli, në karë lojmi, karë pleshve të që është Halimi me Abdullin në Kemenicë, natën i kanë qelë bënkerin pleme, qitë lonë, të në dhe, të në apet lonë, si, e kanë mëru si bënker, aty kanë jetue të këtiri qatë Sërbia korë. Një 45 vronë, të në shi sërbë që bëshin zullëm, në bajit e gjithkun, i ka vro, të në shi ka morë pjetë baba, mizja, një ku shëri, shërip e ka po sem, në Abdulli, Halimi, i ka vro, një natë ka vro në Qires, një natë i ka vro në të biga, të kërë një rruj për të thënë, një natë të biga, 3 gjemë, që i vro diku 45-7 që aty diku janë të vro në kretë. Bëllë e sot i kanë atë jeshtë atë qëtu, si që lërgë nuk është, atë Qiresit. Edhe ato e di ku i kanë, po venin së dive që di venin atë i lugun ku janë. E të në shihaj që ashtu, luft mas lufte, gjithë, më vënë, kur të ratumë si në konë, gjithë, si për shtetit në konë, gjithë, që për shtetit. E katuni, që thash katuni, jonë, ka pas një, e ka pas një histori, se dhe me mretë kur kanë liftu, Hazif Qirezi ka morë pjesë me ta herogën e gradit që i ka për mua atëherë, se e ka për ceva që nështë asko gojle, edhe i qetë një sëllë, ata në kamaranë është të jam mretit, po e qetë një sëllë, Pasha, Jashar Pasha e kanë tonë. Jashar Pasha. Po. E qëtë një sëllë, një dash, një qikë me i vojzme. Po i vjetë të rani të qikatuosit. Qika qikatuosit, aty veri bindë dorë, aty ka urë i kur. E është kënë drejt të Tahir Gradica, e ja ka një zonë, zonë ka posa të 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 po gjithë të Tahir. Thotë, qështë të shtu, thotë baba, thotë, më ka thonë më shku, në nuk më i rëndë bindë dorë. E ka thirë halën e vetë Tahir Oga, i ka thotë që e mërë që e sëptone. Një moshkë, jam me nejme të të këtëna, kom e të vro. E doli ka të buhet, që ka pas orënë në përdëni që në konë luftatarë, e kanë rarë në qadra, e kanë kërdis aty dhe i kanë qitë në Caralev. Mon drenis, Turks ka mujtë me mujtë. I kanë vrojë, kanë kallë qadrat me topë qërshijë, të ishin. Me shte e keni e këto. Po, pe, livore qërshit, bo, topi. Po, ishë pas, kjo për zgërët, të në lasërë, rrathë, mush du që a kallë qadrat. Edhe kanë duhet. Tanë i shkonë mretit atje që një popëllë i qmendur në kavro. Ai pas ka pasur më i bojë lëm, lëm zer ka thonë më i prej kreta. Mirë, po pas ka pas gjinat e shkojnë diku shtë mretë dhe t'joj, dhe vish. Ai venë, thëtë drenis, të iret, janë shumë popull i mirë, thëtë po, qështu ka qitë hërës. Me dëru si dërujnë, ka më dërujnë, këto sene të prej i zbanë. Maral nuk dërujnë. Atëre ka thire, ka qunë sa më dhe ka vjerë, 7-7 netë ka nejti vjerën e Sharposha, se i ka dojë rusë. Kështu të ishin plesë në vëndë. Veç kur na pushim nuk kemi pas kur që ke po për dhivë një sojtë që ka jemi. Po tëmë kërë kur... Po përgjësi në Dërnis, po edhe në Kosovë në vëndë tjere, ishë ma shumë ka qenë Dërnis e shprejë. Të në baba me Shabani që ashtu, te ka për vëndu luft, po da bytit në për luft, atë te në Trstenik. Në Trstenik të në shi, aty në rëthue, edhe me te kanë që të i ka rëdu të opi, të në plegu Shabani, Mehmetje, dhe pakin vrojë, që pakin vrojë aty shumë, e janë doli kanë ka përty 4 rrath, Shabani të në desh e shtin në Bresil, në Bresil, të i rëtë e verë, në Ropull, me meti ka bje kajtë në Dëbrëshet, ka e shumë, edhe ka përshundu luft atërë. Atë kujtojët e e kohë, sa vjeqë këtë qënë në atë kohë, e mojnë menë pak babën e, babën e mojnë menë për kohën e luftës, e mojnë menë? Kohën e luftës partizantë e mojnë menë. Oh. Ujë kohën dhe ku 4 vjetë që gjysh, po, veç unë e mojnë menë su kur sëd. E di kërë kanë qitë nënën e babës, i kanë thonë ku është Ajeti edhe Mehmeti. Nënën e babës ju pas ka pasu në Gradecë, jo, jë ndek ata. Jë ndek, po jë. E kanë morë, kanë pështetë për avlije, edhe në ljarguet. Tash unë atë e si këmë gjithë atërën, për tash për di, njën e ka posë mashinkë. Mashinë ku theqin, njën i pushë. Automat mashinë. Edhe kanë qitë atje. Nënën e si kësha pas ka pune, i vogli isha kanë tut, e merë mu nënën am qëtë një farë me shtru nuk unë shpim në gjunë qështu. Edhe një të mua thëtë qërë, thëtë ne jem grafë mi, thëtë a jeti ku kërstasim pushtasht. Në gradisë u ko lufta një liftuaj. Orë një shko, e ka hjek pusht. Thëtë am, i më thëtë qashtu marta, edhe i ka hjek pusht në ka kam pushkatu në unë. Edhe të në qënë kësi. Por të në shi që këtonë të taru me të thonë se e ka përseva, Leci Abdulli, kur kanë liftu Abdulli, Leci dhe Halimi, jenë plagu ata, të ne këna morë që i këna mojtë na, te këtë e qa Sërbija. Të në shimë masë, ne këna mojtë Ramadan zekët, ne i në këtë vronë me ta. Po kërë ka varu, ka thonë zemi,
kumë i qukë, a thotë që me të ajeti. Thotë, i kom i vronë me ajeti, thotë, besë nuk kom gjeti. Ishtë kanë betu me smira basë push, edhe baba ati me smira push, ishtë kojë fortë. Edhe varë tek për dek, të na, në prendonë zvend, e ka shu shpjeti. Të ne kanë qukë, kanë qitë në burit vërëve, kërë në orë dikush ka lejmru, dhe Ramadan së për në gjuhën, kërë në gjenazë, kërë në orë gjenartë, i kanë thirë atë atë vetë, kanë thua Ramadan zeka, kush e ka mojtë, s'kanë ditë kërkush. Kështë shumë likuhet gatë, edhe të anashe kanë ka përqip të ditë kërkush që më së bonë nëjë nëmë të matë të. Sa këllë mi kushnica edhe aj ushtarë, e i pe ushtërije, tri vjetë e këna mojtë në qatë bankerë. Qatë u ka netë, kjoj Abdulli me Halimin, qatë u ka netë, sa këllë mi kushnica, qatë u në Ramadan zeka. E sa këllin tri vjetë pa ndërprejë. Edhe Abdulli Halimi, tek tjerë qa Serbia, që i ka mbra që i thashtë këndalë, prit që aty ka nëhet. A e mani me në kohën kur ka fillu e, kur kanë fillu, kur e hapë shkollat, kur e hapë prekaze, a, në Qereza ka pa shkollë dhe i vonë, në prekaze fillu? Jo, jo, ka pa shkollë në Kralisë Palacit, që e kumë një, nëse bashkë nuk e maj me në to, edhe ka pas në prekaze, Mane nuk e di ku ka pas, më duke të në Dabrashevë të konë. Po në Dabrashevë, s'ka pas në shtatë të mlajë, në Dabrashevë, s'ka pas, në Gradicë ka pas pas. Një konë shkollat sërbë, qashtë ashtë. E në Qerezë, kur e sop shkolla e para, e mon men? Në 47 me ndoj. 47-48, a ke qenë, a i regjistru në shkollë në atë konë? Po, une, kërë qenë shkolla e para, mas morë qenë një orë në katërë. Me shkomi të tënë. Po, po, që është të nëde. Masa ne kanë maru një shkollë të, që atje bitë shkive, po nëzënë dhe shpija për mu këthuje su këthuje. Ta në një bon shkollë, një bon shqitori, një bon komune. Ta në shkimi maru në ka, dhullim kanal, ta në unë im hi kanal shkollë. A të kujtojt ne jo pi mësusave, ke pas ne më të kujtojt e mina kuj? Në kujtojt, mësusat i kem pas Beqir Durakën e Brojës, e kem pas Hasa, Një Hasan e ka pasen pej Palat që konë, e një konë Habib Kërshev që konë, i mërë dërshu edhe konë dritarë. Reza Rahimi Prekazim ka vëmësim, Hasan Hajdini Rezales, edhe në ka vëmësim, Nër Adin Kopiliqim ka vëmësim, edhe në ka vëmësim edhe hajtë, veç mu më kujtuar shumë. Këta kanë qenë mësus të parë që i ke njohët në të kohë në shkohë? Mësus të parë, konë jashar i pesë, o konë në zyku di shuthirë, Maj parimësus, jo kona tje. Ta në orë dhe një Murati, dëmbo, pepeje. Ta në orë një Angeli, katalik, edhaj. Ata në kanë dhëmësim. Po, në vitin në aksionin e anëve, në aksionin e grumëllimit të armeve, qështë ato e manë manë mirë? Shumë mirë, moj manë. 5-7-8 mesë. Atër kur kanë qitë atë aksionin e arme me i të buë, i të bëshin të zyrja venit atje naltë, ka 300 vetë i qëshin aty, edhe ishtë ishin i rreshin ka njo ka njo. Kush kishtë arme e qitje e në qëshin, kush kishtë arme e rreshin, edhe atë pasko, kush dheshin, ja u dhëtër e kemë dollë me bleni hekër, qka dhe me adurëzuhë. Ta në apet e rreshin, ka bo vaki për 10 vetë i në rrë, për një pushkë. Po se se i ka dërzu një pushkë, ka li ka automatik, ka li ka një ka morë atje. 10 vetë për një pushkë në rrë. Dhe dhe, kanë bërë zëllën madhë shumë, adis... A që ndimin i madhë i kanë qitë në borë, i kanë sëtit në borë me... I kanë qitë në borë me komdatën. Po, gjithë që ishë i kanë qitë, i kanë qitë ujë për mije, i kanë lohë në mrazë, që ashtu i kanë qitë te në këqitë. Më ndej kështu, veni ka qenë i varë për ndrenisën, përgjësi kështu, ka pas punë, punë ka pas në për fabrika vene, për ndrenisë ka pas fabrika s'ku gjë, ku kanë shku me punu e ma shumë shqiptarë të kësajonën atë kohën, kohët Jugoslavisë, në cilët vene ka punu? Në qatë kohë, kush ka mujtë me hinë trepë që u hi, kush ka mujtë me hinë trepë që në shku në Sloveni, Kroaci, ka mështë për Jugoslavijë, në Macedoni, në Malzi, se këtu s'ka pas punë, veni ma i varë një kodrenisën në Kosovë. Në Sloveni? Kush ka shku me punu për familje, se ka qenë edhe Recepja, ka qenë Sloveni? Recepja u shku atje, njerë shku ka punu, ta në bo punë mars, ka punu, edhe mund ka pas marrë një kohë këmë punu atje, atje këna punu në Sloveni për i darët shpisës, ke shumë ka. Na marrë shumë me bëjtësi, me blektëri, me së për së mëjë shumë mu baravatën dhe të, ku duke më shku jashtë. Pa Sabrahim,
Familja ju e veçanërisht, familja rezistencë, so gjëndërmole që ka ikë ma shumë se këni qenë shënjestër për shtetit, po edhe popullata tjetër, edhe e Qerezit, edhe e Drenicës në përgjësi, ka qenë gjithmonë shënjestër për shtetit. Për me të ue, ka qenë e vështirë jeta, Gurbeti, ka qenë dojë gjithmonë, rezistencë sot për nesër, ka qenë ma shumë. Pastaj pushteti u ka larguar edhe prej drejtave qytetare që u kanë thonë me pas drejt me votue, me pas drejt me zgjedhe, Si e në gjithë familje në atë kohë, si e keni mbjetu e në atë kohë? Ne kena i përjetu shumë rënë, se mas pari baba dhe nëngë në s'kanë pas dhejtë me vëtu heqë, urë bëjë thërke, babë në thërke, po ka pas gjenë shokët babës të anë që i ka një mundë, se tash në bollin komptarë u konë Hamid Haliti, në që faqë një zonë këtari kuvernë që konë, u konë bollin komptarë, po s'kanë mujtë me zbuljuë, të anë babë që ta gjinja vetë një mëshinë. Se edhe bomen kërë kanë qitë me pështupi përshkatimi, e ka morë përsi për Zenë Kaboshi. Zenë a ku kujtar atëheri kuvenit kërë në ndurë. Edhe ta shkon një mishë me nejtë aty, këmë posën e mëgëtë në një patë të Kaboshtat. Dhe ta aji e tikun gjallë, dhe të valo a gjallë, në dikun për zdi kua. Dhe me kun që a gjallë, me fullu në me ta qësë ndurë, dhe të edhe pështoj për përshkatimi. Edhe thot mishë a bjerë, thot bo, thot shko edhe një herë, thot e bënë të sakë se unë me dur lidhë, s'kam që mu pri. Se unë e ku vendosë me s'mu nëzoj gjallë. E u shkua, ka marë, ka qua dhe ka pështu Zenë Kaboshi. Në do shok e ka pështu babën edhe kanë liru këtëna. Po drejt vëtë nuk ka posë, 10 vjetë. Drejt vëtë nuk ka posë. U dhe ka thirë, në kanë thirë edhe neve. Mu në kanë thirë që po thëtë a jeti për në berin, që po thëtë për Shqimni, si thmi. Si thmi, mu, regje, në kanë thirë u dhe. Unë atër i voglim konë, vëlloj, s'di, nuk s'kom një korpë. Unë për Shqimni, s'di, ka i bje Shqimnia. I shëjri, këna posë tërtura, këna posë, po ka posë dhe që janë, i mëshin ka pak. Po ka posë dhe tjerë që edhe ka ju kanë mëroj, ka posë dhe tjerë që kanë pojnë e fjallë që s'ka vyhë heqë më pojnë. Se ju e zbash, po ka posë që në kanë mëroj shumë, se jo pak po shumë. Ka qenë këtu edhe aksioni i leqitjes, mi leqit ata njerë që kanë qenë kunder pushtetit, mes mi ftuë në bised, mes mi morë ndarsma, Mes mi avdhonë, mes mi bëmeqë. Kam u konë aje që asë mës me bëmeqë, asë mës me thirë në tubime. Po në tubime, ndo që si do mështë. Po baba në të kohë kërku nuk u shkuve. Kërku. Se edhe nuk u zeke shumë me dalë, asë në shere nuk dalë kërë. Po dhe ku ka shkuve, kanë përcjelë, të një ka bo dëmë dhe ati të i cili ka shku se e ka bo në kujtje. Ka në shpizhje se së mujke me dalë, një ku të andikur u lirue. Mile për Se di shumë apë e morën sëda, nesë, asë e thërshin, ka bo vakinë Mitrovicë, ka dhirë u dhva, u dashë më shku, para sa bojnë më konë aty në 8 ora, konë, pek të ujtë. Dhe që kanë bo tërtura. Kanë bo tërtura. Pastaj në vitët 80, jenë bo demonstratat për Republikë, në prekaz ka qëndru e ta e dhe në BMEA, në atë kohë, a ka pasë represion në përgjësi kështu në Drenicë, që shë këtë kove që mënë menë mirë atë kohë. Qyre ka posë presion, ka posë gjithë presion, ka posë presion se qyre tashtë kur ka liptu të Hrimeha, unë i më konë i veshun për i më konë qires, ka posë edhe atjet veshun. Neve nuk në kanë kalzu që i po liptu të Hrimeha, po dhe që në dita e policisë është. Po ka qenë 13 maj, faktikë. 13 maj u konë dita e policisë të festuit. Po ata kanë shku me festu, me vrata e hinë edhe me stimu dërzunë, vërtet, ka qenë qëllimi, me quë e dur për pjetë dhe me thonë që edhe një sukses e bom me... 13 maj, mi e po dulë në ryshe. Qashtu dulë pak ma në rysh. Ja shumë ma në rysh, jo pak ma në rysh. Qiloj shqiptar, i drejt edhe i fërt, e qiti pak ma në rysh. Se po ka pos, ka pos. Në vitin 1989 është formuar lidhja demokratike e Kosovës. Po. Në atë kohë me që u menuë që na që kemi qenë burgjeve, tahiri, demonstratat, lufta e Shaban Polushës e tjerat nuk kanë mujtë të bo kur gja, atëre duhet me bo me Serbinë me paqë. Me këtyje dhe primtarinë, jo me luftë, po me paqë. Saj keni besu e ju në atë kohë që pas këtë përvojnë familje, saj keni besu që mund të arrije diçka me paqë? Na për veti për thëmë drejten, na nuk i kemi besu e asaj paqë. Se me paqë kur, edhe 1000 vjetë me poqë, të bëdhe në Ndëshovicë që të ishë. Paja këthy tytën, Sërbijës, poqë, s'ke posë me ta. A na nuk i kina besu. Unë për veti për thëmë si kina besu. Na i nakon qatë
I na hinë qatë fjetë. Formalisht tonë zënë që në antarë. Ka ju në Beograd dhe pak me lirë. Se unë të nëjmë kënë bollin komptarë, mu më thyrë që si nëjmë në bobës, në bollin komptarë, që do të bimë që këna bonë bollin komptarë, unë e ku morë pjesë me thyrë, kanë thyrë. Që i kanë mojtë të bimë të kryshecën, shtrubullove, ka mos të... Po në vitët në ndaj ka qënë... Po lugje, kreti në kona të bime, sa që edhe më shefti moqëma të bime, se dhe arshin edhe policia në përcilshin, në i qëshin, u duke më thërë kem një marje, se kem një shtërë, dalë këtë dikushe, me nëzik këtheshin, se në kanorën kryshecë. Unë e kënë aty kur në kanorën policia, dy gazik, edhe dolë i drizërreci, u ka dolë për pora, po më duke të pesho. Tyve në kënë i lik i drizi, po që shkoj, më ka dhim se u dulë rrëva, dhe ne kem një marjes, edhe i ka këthyje. Se më sheftë u duke me i mojtë. E këna mojtë drenas, e këna mojtë skendare, e këna mojtë kërshef, se ka mësë i këna mojtë. Familjen e jasarve, familjen e Shaban Jasajt, e keni njoftë, me motje, keni pasë një uri për teja, keni pasë misien? Na, baba kështë pashku shumë të Murati, shumë kështë pashku, se to ka vërtetu Shabani, edhe baba ka dhekve Shabani, se kërim shku mi morë armet pëj ademi të ne, Shabani ka thonë, jepja armet, apë e në gjitha pur, a jetë në kështë gjitha, tha ju, ademi. Tha jepja se mira qërmidën të këta së dërëzohë në qëto. Katër të mota në i kemë pëj ademi, që i këm pas, që i këna morë, unë një ka pas në të nishën, kër i këna qitë Shqipni 2, I me të ikshin paso Ademi shko mërë, Ademi thëtë ja, zëbërë mi morë Shaboni, ishë paso e zëbërë, se gjithëtujnë. E se kanë morë, të 92 më shku i morë, 95-en, djali kështë dërtarë, edhe unë i mora, aty më ka thë Ademi, ku të nini, diçka, arme t'i ki më ngohë. Me dollë njëhëm, ku të nini pushi kërse. 4 të mota, ne i këna morë për Ademi shartë. Familje e mjë konë, familje bujarë o konë, bugë dhonë së o konë. Familje që ka punu, që i ka mojtë vetë vetën, që se ka shti i dorën kërkuj, po vazhdimisht i ka mbjetuem. Ka pas i dore, ka pas bugë dhans. Nash natë, nash ditë më shku më mërë bugë të ajsh lirë, kush ka qitë punë. Zëqirja ka mojtë lidhje me Ademin, djali, zëqirin të shmurin. Ka mojtë se djali e që ka pas mishtë të lëbovesh që janë aty, ne që një, aj baba i ty nuk onë një pi jasharëmi, pas i Shaboni. E djali shkaj ka atje. Po të në një dihere hinë milicia të fabrika e barutit. E thënë milicia për duen më nëra, i kanë morë orme të jëndollë. Djali u konë veç me alti. Dhe të une, thëtë, besha liftën pu. Ja këshin pazoni orme djalit dhe dali një në zonë mëna. Dëpë i maliqik, një dëpë i vorërë. Po ngrehen milicia, thë hinë mrena, edhe jeshin pa duhan tash. Edhe jeshin pa duhan, thëtë, a ka djali në unë ademi që shkën më mori shtek duhan, u konë i shqitore ka të shkojsh për shkërën shmoj qështu. Edhe i vjepin të tash pësur me këthyja s'kur qësa bënë dun hill. Edhe shkojnë djali aty, kur shkojnë të qitë ma një shtek dun hill që pare. Edhe delën prak. Po i kështë pasnë Ademi të më dhash shka të thëmë unë, thërë, altin tonë edhe më dhe kështë pasnë altin të modhë Ademi. Djali ka pasnë nonë që asihu, nonë që shkurë, të Italis. Edhe i merë shkojnë. A i thëtë, hajde merë, a i kyjnë në A i thënë djali, a i shiqë që ja qëtë, më të mësarosh, a gënje, zi që ka po semë. Ha dita që dishka ko. Mirë po, ka del djali të na, bumë në dërë, alë ti në dërë. Dhe jam onë së poshtë, rëshkën ja qëtë. Kur qëtë natën djali marë të shpi shpi, Ademi pas ka thonë që djali du me marë ështëtarë. Dhe se djali poshtë, kërkush nuk shkut, kë shkëj në i murë. Mirë po, se në i mund ka thirë edhe mu, Ademi, për mu vesh, po unë E djallin e kalip kështu me aqurë, këshu djalli aty dhe u vesh, kushtarë të nashë, e ka marë armen, e ka bon betimin aty dhe... Për betim bilet i bisa ma mirë që ka bon se une. Qashtu. E në shkurt vitit 1998, kur ka fillu e kështu lufta, vërte në fillim lufta ka qenë rëzol 3, Ludovic, pas taj dalje publike u QK-s, rëthimi i dytë i jasharve, dhe vim në kohën kërë Ademi ka dhonë në urdër që posbloqet e policisë që vinë në përdrenis më smilon me imi ma. Aty, kërë i kanë shku në Ramazan, në kona e mujë marsë të dhe kona. Po, në shkurt, kërë i kanë sulmu Ademin, na e në konë hëngrë më sëfyrë, e ka hëbimi në konë më sëfyrë, më sëfyri, I kena një gjurëmat, djali ka ka parë, mërësë unë e imë kona dhe i bona prasina së më isha me dalë.
Veç toga, edhe u shkua, kam morë një shesh që ati ishe që e pat lavë misa. Në zëmë se u që ka së ka tri herë. Se kanë pas si që ashtu tri herë, di që jo mune. U dalë që konë thërë lukëta, u kalë thërë, hajde shkuj. Jo njësë më shkuj. Po s'kanë mujtë me mri, që atë batare a kanë dhodhe, në kanë qitë këta, ju një këta, e shku 4 metë, karue, aty djali kanë ajtë. Bile gjeme e ka morë, se unë gjinu shumë, këtë djali gjithë kanë gjinue, e ka morë gjithë, njëftare, në syfyre, e kanë rru 4 metë. 4 metë kërë në bëndë, dhe ademi ka thotë që kepë, në që ta është i këtë njëni, me ka pushtë me nga. Atë natë të në që natën e nëmë që u bëlluft atë të na, i nërdë, u ka thonë ademi këtë në gjeni lirin një avjek, mësë me i lonë lirisht milicien. Se në knenë dhe nuk në arshin neve, se mu më lipshin mu më morë. Më kanë lip shumë. Më kanë lip pej 93, se të nanë 96 në nërdin këthyje se erdhlo pej Gjermonije, i kishëm që ato orme, erdhën tre policë. Më konë një Marku, një Kiqa dhe një mësë i ri shkonë, edhe më kanë vetë kumë Abrahim Rezepi. Vjerë një djali pesi u konë, thëtë për të kërkujnë Ibrahim Rezepi. Unë e thash për dalë, se të kënë vesh tre, ata më thanë më zdilë se të vrasëm, se me bëmë i më kërë, thanë që qesëm. I dhunë për zërët ata, djali dullë të do të taro bajnë konë, djali vlopë ma naltë ati pider sa burrit, unë e kësha të motin e lash aty, edhe jëmë dalë, thash masë jënë të sujnë me morë. Tha djali mu, tha, edhe rejtë gjatë aqyre, tha, ti, qitë dënë se djali në 10 metra u konë nuk i ka pas largë policijin ku i ka pas prej tarobat. Sa ka presër automati. Tha unë i presë me nëri vrasë. Mirë po smujten më shti i mërën, që ashtu tu hongër me ta shkun, edhe atë ditin apështu na për pa uvro me ta. Se ata uvroqin me njëherë, së gudzotin më morë edhe shkun për Skënderaj. Atë natë të një nodjen konë përgjësi këta luftarët Musja Sharja, ka qena, kush ka qenë prej këty në këtu? Notën një natë para se musulmue policia në Likosan, në këtu në Qeres. Qeres, atë natë ju në konë në të tuën, ju në ardhë dëvë, që shë mujtë, vështë nuk ashtin tonë për njëherë, po që ashtu të bëjshin. Ju në ardhë, këna në gjithë dhe aty, këna hongër darkë, jënë dalë, me i kontrolu, adi uëdhë me i kontrolu. Rukët, mi këshyrë ka, mos po qërkullon policia sërve. Po, mos po vinë policia dhe me i të bu dhe arme që u kanë metë atyne. Thëshin që ja u kanë shu letën i kanë dërzuë, një 4-5 vena që ashtu, e i rëshkuë. Zeca u konë Gjem Kudra, Beqir Gjalli jem, u konë Isferati, Beqir Meha, Skender Gjeli, më speharrojna jo? Rasimja ka qenë Rasim Kicina, Musja Shari, këta e në konë, Jahir Hajdari, që ta e në konë, ushtarë që në konë. Edhe i kanë atë, jënë që i kanë marë kjerët, bële një kjerë ka gjithë zeqë atë një kojshishtu i Likosharit. E ka marë, këto kanë leo me i ru kjerët, siguri me kjerët me i bon, ata e ndalë tash me ja marë armet. Dikush kush i ka pasat, ja kanë marë, i kanë dhonë, dë, i kanë dhonë, po kur s'kanë dash me i dërzu, i kanë që ku kishë shpirtin. E i kanë qitë armet, i kanë marë armet këtë. Do që atje mani e në tirën në zëvesh, ata nuk i kanë, i kanë dhe i kemi në drenas. Ani pra bini njësë, ani më dhe të ura. Mirë po ta ka vinë tash në ljuëgje, Musa i blendo këtina me drita zeqës. Zeqiri ka qënë po ashtu luftari. Po, edhe nalë e kjo, qa përdo, na përshkujmë thëtë për Dëvrashesh, tu i drisë hajdari. Dhe të kemë sabit ladrës që në atje dhe kemë u morvesh në që e kemë përësit, ku pohin milisia. A i sabiti kalëzoj këtë këtë milicija, po i të filoni, edhe i ndo. A ju shkua njëna me Rasim Keqinën edhe me Jahir Hajdarin Musa, këta i nërë në të tërën. Na pritëshën ta Shqipovinë, pa ta varnuhen, kërë në që marë pede vrëshjeci, një kërri i prekazit ka shka me po të nikat, begu konë, atë e kanë nëllë policia të një shqitur aty, të i legjimitu aty, i kanë po kërën e mungë se s'ka vjen. Veç ka pritë, tha, u që keja, edhe i kanë gjuë atër, që i kanë posdërë atër gjëtërmetimat, edhe ka thonë, ajde mashtynë, në sërbishtu ka pritë, edhe kanë ma mashtynë, për këta kjerin e likë, këta të fërë njëven, këta nuk kanë ditë me hi pe zhjela në malë, për e hi me smelon luftën në katën, për e hi në për katën, për kjerin ma i fërë ditë, në i kanë zonë atër, atër të në nalë i në gjuë,
ka gju Musa me zoll, po zolla kerit, besoj që i ka ra se admin ajoron lëq atje nuk ka lez. Aty të na kanë qiti, kanë plagu e dorë, që au bua aty në live në parë. Djali u konë të, e Gjerbëllovë u konë ka qitë dëtërshon me qitë parë. Edhe me vëzhgu ma shumë, edhe djali u konë të vëzhgu. Po e ka posë sinjale ato që kur të fishlëj une, zeci ka thotë, dije që ja jënë policia, ja dishka ko, ja unë e dishka ne. Ka vishlu tje djali, farë vishlu një një ishtë, djali kjo dalë, qëkon të shokë në ranë pritët mulinani. Edhe që kanë morarë me dlove kishë pasë me maskë, me tëna, me kalikaturat, me automatë. Rëgjepi, vlarë, rëgjepi edhe djali i kanë kohë, edhe kjo, edhe ata shokë një shkuë drejt atje. Kër i shkuë atje një të gjemovet aty që thirët lëgja gjelaj, se jo të gjashlisi, atje një mjetë do të plagunë. Aty të në një vërdhë, edhe djali u konë ma ne i ka po këtë po vjen një një. Thëtë rruje me se gjujtë se kanë posë që të likëshon një një sukreja. Thëtë rruje me se gjujtë se mësë ma ju në adi shqiptarë. Kër o ardhë i ka po që në shkije, po me qitaj të ka mujtë ta me i vro. Ja ka me qitë diko me i vro. Atër ka brit të të qetë një Beograd më Silçëni, i konë shku aty. Kër në shku një vë aty, i në konë do thera para dyr të një guri konë aty, u mënu edhe me shkjellë. Edhe lëtin që të ndërë, po kjo të na mesh lërgohet e ja grabit. I bjen 50 ure aty dhe ja e në automatin, të na dhe shokë kanë qitë, i kanë likvidu qatë një, 4 polic, 4 automata i kanë marrë. Të na që aty mu ka vra vlau, edhe e kanë mshepë, s'kanë mujtë një zhjetë. Se ku fëmë aty, nëse kanë marrë asion në sërmet. Ma vonë të një zdroa dhe Beqirja, po? Po, Beqirja të në masë në nërve. Masë në nërve. Masë në nërve u vro në Qiras. E i Likoshoni në Qiras. Të në shërdhen sportat, në dojë ato blina, tulliporve, të të qka, në dhe ato mjetë në konë, po dhe dy helikoptera. Një unë ju koj blindu ma poshtë ajës, gjithë gjujke, selë të gjujke, në familje një qita ra nëtë vlatë, këpës një tjetërëd, i qita më ra qashtu me djarë vlatë, tonë djemë me qëka një konë me neve, rranë se gjushin, ku të pashin e qështu bërë, qështu këthej, kërë në pake. E qashtu unë të dera që aty të dyre kuj deres, me gjithë djallë blavë të rishëm, s'kishëm qëka me bëveç në ardhë në e më ju gjuhë, s'kishëm qëka me bëmë. Qashtu te i vra djallë të në bënë nërë të vra, ma sunë një majmë rame kërë marë. Aty ju ka prish një ato blinë, me bume kërë ka qitë, edhe ju në vra aty në bolicë, ju në vra. Plagosën ka pasë. Po tani pas aty një ditve, i keni varrosë Beqirin edhe Recepin? Po, bashkë me jesë kena mujtë, ndoket në tretën ditë kujtëve. Dytën ditë, tretën. Në tretën kujtëve konë. Se të nashirë, nasi dishim që i kanë morë ta ahmetat e gjelat, i kanë që atje. I kanë pasë edhe një të bakësit, një të qirjezit, një mësafir të gjemovit, ata sudike. Njoj prekazë vukone, së di ke qka bo me ta, ta në jenë lojmi që edhe ata jenë dekun atë jenë në mërga shpëthirat. E ta nash i këna prit ata te e nore dhe ata, na prit që në qaty te erë dhe ata e mishtin dhe, edhe këna vërës. Masa prajim, familje ka vuajtur vazhdimisht, kuptohet përshkak të babes, përshkak të rëthona dhe përshkak se gjithmor ka qenë kundërstare regjimit. Po ashtu edhe vëllëzrit, edhe bitë më vonë kanë vujtë këtë familja. Për e Recepin, shka të kujtohet ma tepër për vllaun? Mund kujtohet Reze si në zonë s'kur i në shkollë. Në sy ju kanë pasë, Rezen shumë, në sy ju kanë pasë, s'kur veq ishë djali a jetit. Edhe tonë e në kanë pasë sy, edhe vëllëzrinë e ti kanë pasë sy që ashtu. Mirë, po Reza 4 vjetë i kaloj, kur u qelë klasa 5 gjimnazi, theqin, e përjashtunë. Selan, u konë dërvishëll, kjo i merë dërvish i drejtarat herë. Edhe e përjashtuaj në rrëzën, shkojnë baba i thotë, i merë breqqyshme, e përjashtu djali. Djali për në shkolla në qire, se u konë qelë e teta klasa. Po të djeqari e u qelë. Allah i tha, mizja jetë nuk jemë që më të bonë. Qashtu më ka orë pisë në oti. Qashtu më ka orë dhe pikë. I pa përshtatëshu. I pa përshtatëshu. E përjashtuaj për shkolle, nuk mujti me vazhdu shkolle. Edhe u nalë. Një duhet me dollë në Gërbetë. Tani në Gërbetë ka shku në Slovenia, po ka përmërë? Po, këtë kuër në Gërbetë ka shku, tani janë Slovenia, Kroatia,
në Gjermonije, në Macedonije, në Malzije, ka hëmës u shku ka punë. Për i dorët familjes, ajna ka mojtë të nashe gjithë së ashtu. Dhe më në fund, dhenë se më reatu e me ardhë, deshtë dhe me ardhë me dhonë jetë për Kosovë mrena. Masë nëmi me dhonë jetën, erë pe Gjermonije, jam urën pasëshin, metë këtu të nashe, edhe a ditë të që u vëra. O, në të është lavdija të jetë, dhe këtë dëshmërë. Të këthejmë edhe njerë të koha e luftës. Pas këtyne luftimeve që në zhvilluar në Qirezën, Likoshan, pas rëndis të komandantër gjendarë dhe Mjashari dhe Asharve, ka filluar lufta dhe është zhvilluar po thuaj se zhëruar në krejtë Drenicën edhe në Kosovën përgjithsi. Ku këndi qenë gjatë kohës luftës me familje, ju edhe përgjithsisht kjo pjesë e Qirezit e Likoshanit? Na të këtëri sa konë lufta që në qitë pikat që u qitë në Drenicën, pikat e parat u qitë Qitraon, pushtetja jonë, na kena ne qitu. Po, në familje. Kena pos shumë, pe i Stapanice, pe i Glareve, ka mës. Që ka nërë populat, po. Një qeni kena pos me Ahmetin këtu. Më leja ku më pasu femna o këtu Ahmeti, i thashë Ahmeti ti gjoj një ven, lej, e bënë më vëzaburin, unë e moshkët i këmë qua krejtë në shpitema tje, në tema ka më shumë. I kena pos, kena ne qitu. Te që një një penzime të adullim që qavic, e familjen tona mas mrami tëna, i kena qurë në Krasmirovës. Pe i Krasmirovës, si po dërmi i Krasmirovës, i ka marrë djali natën, i ka qurë në Gëdëncë. Zeqë me Ahmetin, me djali lo. Pe i Gëdëncë, i kanë qurë të mjekisht i ndali i kanë qitë, na i na konë qa ditë i na rëthu që aty. I kanë qitë me shku për Drenas. Familia jërë një ndaj në shku, të dhe koshërën shtërvullëvë. Të asmon beqa, e shori thiren aty, kanë nejtë 2 muj e 10 ditë aty, konë polici hi në kohë. Njëherë u hini milis me koli, edhe ato bile kanë vronë bajic, moa të suhi asë njo. Në Zabel po, në katon të madhë po, në drena asë plët, aty të në shku kanë lypë kërë shmija e lasë kërë dhe zbrajmë rëgjepit, familja t'yne. Nuk ka kalzu kërkush. Qash fort, qash kena posë një farë beset modhe, dhe mija e nuk kënë dyku s'kaldesh, në asë druhe. I kanë lypë e të mjekisht nuk kanë kalzu, që aty në konë. I kanë lypë me emën, po s'kanë kalzu kërkush, në apështu në familja. E qështu. Pas luftës, kur ka fillu me 10-11 qërëshorë, pa të kështë kam baru lufta, kam hyje forcët e ushtrisë centuarët Kosovës Prishtinë, ma vënë forcët e këforin Kosovë, dhe kanë fillu më këtu e popullata e që është lërguje. Qështë ka qenë fshati këtu, a kanë qenë shpitë, shkatrume, si ka qenë përgjithsi gjendën këtë tonë? Na, kur në shdirë pe Qeqavice, se në Qeqavice në kranë e gjithë, në shdirë pe Qeqavice në orë të veç familje kështë në shtërbëllu, na që tu këna ne një podrum të vlohë të në cëvmet shpijat plëve, që atan që aty në qëta thingin këna ne, si në lërgu për këtu, që ashtu, umë në ishëm me marënu në diska me gjallë, që tu këna ne nuk këna hjek për këtu, jënë këthyje për të, jënë këthyje masivisht, jënë këthyje në katun të, katun e jënë nuk u shpërngullë, edhe tash nuk u shpërngullë, a din kohën e mas ljute, kanë ndonë venë, pak i ndalë, krejt pak, e shumë nuk i ndalë. A me ndoni se lufta, viktimët, rënje dësmorve, gjitha tyne, ka sjell hijin e Kosovës, apo me ndoni se NATO e ka sjell hijin e Kosovës, apo lufta dhe gjaku i derdhur? Une e kështu me ndoj, mës me konë, pushka, kushtimore, e ushtirë shtimtare të tënës, kërkush si shorë me na. Në ere e rritë, në kanë imua mishtë, në kanë imua Amerika, në kanë imua këto... Shtetet e... Shtetet, po. Në kanë imua e nërë, se... Kur thishë nërë me prashit, kërkush nuk vje pa aja njështi. Në aja njësëm, po erë dhe në një mundë, se në mësëm pasorë, në shëtë shumë i njëqitë, po në një mundë. Po qa që bëmë e ti madhë kënë luftë, qa që kënë i sevdojnë luftë, se qërë edhe luftë ka sevdojnë. Me homërë këna bua dhe sa më ishin me qitë shkijet. Sa më ishin me qitë shkijet, po... Po, kur vendos me vdek njerë ju e din që nuk ka këthe mbra, po... Na ka orë dhe sopë, kërë në rëthu të mjekisht 20 metre e këna posë, një lugi vogël, ata qështu, po në nuk i po shumë, ata qitë që sa më ishin, na më qitë u zbuleshëm, po pritë që me i dalë me i po. Ata nuk dalëshin këtë një zbuzeshin me hi, aty i mvra 12 një mvra, edhe i mplagu shumë dhe, popull, napi u shtegje nuk e në dëntu as një, aty orë puna që plaguhet në janë. Këton ka full
zeta se se këmë pojë, unë asë kërkush për shokve, ne i kërdisë të monë se theshin mësqit se fatë popull. I na doa qik një venë, bile zeta, në këllë hajdi në zomë, i këna zonë dëgurë, që aty gjushin sa mu ishin, predaj, bretëshin, shoqin. Na që aty për rrimi, orës e sapje që plagohet në jo, e nuk mundet, nuk mundet në të rjek, gjuni bumen me shkije me në nevë që o krejtë. Vesh më së muron dhe o shkive. Drejtën për thëmë, ku që thosë i kom, pasha një zëtë, dhe që përshekë gjithë i këmru për veti. Që më mësës përshekë veti me rëmë së muron dhe o shkive. Ajo është konë, më thonë, e detë të konë, më thonë, dërëzëvëm shkopë. Ajo konë betim. Betim që ka me të brez pas brezit, për shikim, prej të orë. Ato, që ashtu, nuk e kënalë shukur. Këtu shpesh e rështë folë që gjatë luftës ka një krejt, kërkush s'ka nejnë Kosovë, krejt kanë shku në Macedoni, krejt ka qenë Shqipëri, realisht në Kosovë kanë qenë marshqip se gjysa e populatës, se dëmbo zonat e luftës. Që ashtu? Pjesa e Drenisës prej këtu e derin Sarajevit, pahtin i ka pas 150.000, 200.000 vetë, ma ne i ka pas në duke gjenë në lapë në venet tjera, po aja thuhet me qëllim që lufta ka qenë NATO, së taj kanë njës, kanë mujtë të bëhur gjonë, NATO ja i sulmoj edhe e largoj Sërbinë për Kosovës. Po, që ashtu konë, dhe këta është vëllumën e matë që kanë bu, masi që ato 15 ditë që i dhanë, në që ato 15 kanë shpizu, kanë pushka të gjithë. Masë shumë të kanë pushtu në që ato e ditë. Se përpora ma pak në vra, po kur i pa që ato 15 ditë që i nënshkru në atje, që ato 15 ditë kanë shpizu, kanë bra me shumë. Qështë duket sot Kosova mas 20 vjetë mas luftës, ka bon këthesat në loje, pavarësia e Kosovës, shlirimi i pavarësia, ka dhe një punë që është bërë, një punë e madhe që është bërë, pëse ne kemi hu kontaktin me kohën me heret, s'kemi mujtë me zënë hapin gati kur, po me gjitha te këto 20 vjetë kanë qenë 20 vjetë liri dhe nuk mund të mohohet që ka pasë edhe zhvillim, edhe përparim, edhe jo sa duhet me siguri, po e vreqme është ajoj. Qëre, lufta nuk bjetë mira, ashtë këshia kërë. Lufta faktik është pas të mirë keqe. Po edhe mira bjetë masojnë. Masojnë. Po unë është mendimi jam, thotë kështu që lufta nuk e shëzi. U punue, u punue. Nuk është që më thosë krejtë zi. Po ka qenë për zerës, se punu për zerës, se posë ku zhënë kam. Në në dollë krejtë shkru. Po u përmisua, kanë punue, unë nuk e shëzi. U punue, u punue. Jëndërtu shkolla, jëndërtu shpija, jëndërtu rrugë, po thuve se s'ka fshatë dhe lagjet me lagjen t'lidhën e me rrugë. Shpijat janë matë mirë si që këna posë, tonë senet janë mirë shumë, vetëm se duhet pak në muli nër veti, pak një gjuhë për bashkë në posë. Që kjo neve në vretë, publi që me posë një gjuhë për bashkë, dhe që atërën, muarën, mua vitë, njën i tjetët, mua vitë, mu të ashtë drejtën për thëmë në parlament kërë ngoj, shë unë e marë muë që i një shkitë, ka flosit. Po, marë një gjuhë për bashtë, mu marë vesh i vlo me vlo, se në presim presjeset mloja shumë, në presim në dimet mloja shumë, e mu marë vesh nër vetë, edhe minë rejtësanit, se ju në nuk e shazi krejtë. Ka mujtë është ta ma shumë punu, pa dhe s'kar mujtë. Me se posë vjetë kuqen me zveti, po me Sërbin vjetë kuqen me i bo krejtë, vjetë kuqen dhe me i posë, leshaka ato to vla të është, e në Kopamnik. Ati u jetë e kuqe të t'i posë. E jo për mrena? A jo mrena të, jo, vijat kuqe mrena, na nuk do t'a posë. Nuk do t'a posë. Qëfar porosie keni prohecat tonë sot që jënë përqopë, pa nevojën përqopë, po me gjithë atë e jënë përqopë. Cilat i kishe, qka i kishe porosie ti prej pozitës një familjari që brez pas brezi i ka dhonë Kosovës gjakë për shlirim, për shlirim dhe për barazim? Unë e përhëm kështu pej ditës mretit, e te këtëri shtetë ma shteti kuvës, ma shkuvës e kuvës e këmë posa dhe Turki. Se një shlëmë, një gjerë me të gjithë, ka internu. Ka që në ndalju me edhe me folë që se jemi shkruma. Pe ditës me te këtëri sëtë, ta në qakin e hjekje katë, ta mu morë veshë në nërvejët i mua vitë, e mu bu bashkë, një gjuhë për bashkë, në të na i lomë mas dhe ura të. Si për menë e kapu mjetër. Na kemë që mi po, ta vetë. Bashkum. Bashkum. Edhe për një interes për bashk. Për një interes për bashk, që ato presjesi kanë me bu bashk, bashk, bashk. Se vetë në kërkushtune. Natërështë. Që to kështë në pasje, mi po një venë. Po pëse nuk po bëhen me një venë? Ku është qërë, ku është si pas jus, si pas mendimi të ujë, që ka i pengon mu bu me një venë? Në loj nuk e... Shqiptarja në gjithë, një gjuhë e flasim, një gjak e kemë, një pushtu se kemi pas, mirë po tash se cili po menon ndryshe, se cili po menon në marë pushtetin vetë.
me morë bugjetin vetë, qatë bugjet që të merë, qaj që të merë bugjetin, për 4 vjetë e ndonë për të vetë, jo për Kosovën, jo për me shti njerës punë, po për qatë elektoratin e vetë. Unë e kisha me thonë, më konë, mu morë vesh, thash edhe pare, mu morë vesh e tonë në senet vinë në janë. Mu morë vesh, mu ullë, më ronë një gjungë për bashkë tonë. Popli që tonë kërkonë. Popli kërkonë që tonë. Në tonë me ilonë, qëre, unë asë jo moshë më më shpi, asë jo moshë më kërgjë vesh shti, ku, me përcu shtetin, bashku, me i bo ato, ato bisedime, me i morë ato vendime së bashku, se vetëm kërkush së një merë. Se popli që tonë kërkojnë vesh me konë bashkë. Që që nga konë luftë? Këtë Kosovë në vesh si huvi, se për pora se kina pas e luta shabanit su konë me këtë Kosovë. Me këtë Kosovë, jo. Ata e konë e për brigadat partizane gati krejtë. Po, i nga konë edhe e mujtën shabanin, se s'kish gjithë me shkullë. E qëre, prinë tyta, ajo, pena prinë. Së në qëtë pena e mërë tyta, po nuk duhet mu do tyta e pena. Bashka pen, bashk, bashk. Pa pen, ty të s'ka. Po shke pen, ja, ja, bashka të shkuar gjithmonë. Se vetë që s'ka pas, zinë me shkëllë Shaboni, se me pas pas zinë me shkëllë më morë vesh me jashtën, i shranën me dikush. Po. Edhe i këshin morë vesh, apo dojnë qane e s'ka po lypina. Sikur morëm edhe në kohën e luftës. Po, po qaj nga ka, ka pengunit që s'këna pas zinë me shkëllë. Që luftëtar ka pas, po zinë me shkëllë s'këna pas. Mirë, më së bërëjmë, falmeri shumë. Për bisedën, faleminderit për gjitha këto dhëna që janë me interes për të ardhmen, me interes në përgjithësi kështu për historinë e Kosovës. Faleminderit për bisedën, me shpresë që do të bisedojmë sërish, sërish do të kontaktojmë dhe kemi për çka të bisedojmë. Mirë aturi që orë, faleminderit shumë, bona Allah. Shumë për të mirë, ju vizitojmë.